Me 227 vota pro dhe 5 kunder, Parlamenti i Serbis votoj qeverin e re të kreministres Ana Bërnabic. Gjatë prezentimit të objektivave të qeverisë e re, Bërnabic nuk kalon pa përmëndur dhe Kosovën të këtë deklaruar se qeveria asaj nuk dhëtë hejgjidor nga insistimi për formimin e asocesionit të komunave me shumit serbe. Këto qëllime ishin deklaruar më pare dhe nga presidenti i Serbis Aleksandr Vucic. Bërnabic është në kryet të qeverisë serbe që prej qëshori të vitit 2017, dërsa më heret ajo kam bajtur postin e minister. Ministrës Administratës dhe Financave. Përfajsu të politik të shqiptarve nga Lugina e Preshevës, kërkojnë që të jenë piese dialogut mes Kosovës dhe Serbis në Bruxelles, ashtu si që janë angazhuar dhe po bëhet për Serbët e Kosovës.